për shëndetje të ndëruar në zënës, mirë se po takohemi në orën mësimore kushtuar lëndës e historisë për klasën e nëndë, unë jam si mëdhënësi Bekim Paci. Andaj të ndëruar në zënës, nuk ka të kësaj lënde, sot bashkarisht me ju do të trajtojmë një, një njësim mësimore e cila në fakt është vazhdim i njësisë së kaluar, por kemi të bëjmë tashmë me Shqiprin nën në okupimin, nën në pushtimin e Gjermanisë, që Realisht ndodhi pas largimit të forcave italiane, pra në vitin 1943 dhe ky pushtim zgjati deri në vitin 1944, ku si zakonisht pra të nderuar nxënës në, në Ballin ne shfaqim edhe një rezultat dhe ashtu si që ju kemi njoftuar nga ora kaluar në fakt këtë rezultat do ta trajtojmë në kuadër të dy njësive, pra njësinë që tashmë kemi trajtuar dhe njësin që sot bashkarish do të trajtojmë, ku mbi bazën e këtyre dy njësive të trajtuara, ne do të mundohemi që të realizojmë këtë rezultat në fund të orës mësimore. Pra të nderuar në zënës, në fund të kësaj orë mësimore, ne në fakt do mundohemi që bashkarisht me ju të mësojmë të di më shumë për pushtimin Gjermanë, dhe organizimin administrativ të Shqipëris pra gjatë këti pushtimi dhe po ashtu rezistencen e Shqiptarve kundur pushtuesve Gjerman. Pra pushtimi Gjerman dhe organizimi administrativ i Shqipëris në fakt e rrë pas kapitullimit të Italis ku pa kapitulluar ende pushtuesit Italian në Shqipëri vazhdojnë të vendosën tashmë okupuosit, pushtuosit, pra Gjerman, dhe Gjermanët vendosën në filim kryesisht në qendrat kryesore të vendit, si gjatë bregdetit shqiptarë, pra në portet kryesore shqiptare, pastaj në aeroporte dhe në disa qendrat të tjera, ku pushtuosit Gjerman, për dalim nga pushtuosit Italianë, tashmë Gjermanët e ndjekun një politik tjetër, një politik të re në raport me Shqiprin, ku ata shpallën se ishin përkoshën pra, ishin kalimtar në Shqipri, se ishin për një Shqiprit pavarën, se nuk ishin ardhën në fakt si pushtus, por ata do shlironi Shqiptarët nga pushtuosit italian dhe komunist. Pra is, ishin disa nga këto politika që Gjermanët i zbatuan, u munduan të zbatoj në fakt në raport me pushtimin e Shqipëris, pra e përdorën një qasje, një diskurs tjetër politik në raport me shtetin Shqiptar. Dhe në në kujdesin e autoritetet Gjermane, fillimisht formohet një komitet ekzekutiv i përkoshëm në në udheqin e Ibrahim Bicakut, i cilje ka pasi dëtyr që të vendosë rendi në vend, dhe të përgadis mbajtjen, thirjen e një asambleje kushtetuse dhe mbi bazën e këti komiteti ekzekutiv të përkoshëm më 16 të torë të vitit 1943 fillon pikrish punimet kjo asamble kushtetuse dhe në këtë asamble janë marur disa vendime. Në një kemi anulimin e të gjitha ligjeve të miratuara cirat ishin miratu gjatë pushtimit të mëhershëm pra italian, pasta një vendim tjetër e kemi zgjivin e një kshilit të lartë të regjensës me kryetar me difrashrin, kemi shpallin e neutralitetit të Shqipëris, pra që të Shqipëria të ishte neutrale, dhe emërimin e një qeverie në krye të së cilës në këtë kohë vendosët Rejep Mitrovica, pra që ishte pikrejsh nga qyteti i Mitrovicës Kosovës, pra. Dhe në kryet të vendit, në këtë ko, caktohet një general Gjerman, i cilit do të kontrolon të veprimtari në qeveris, dhe pran këti generali formohet një shtab i qeverisjes, i përbër nga oficer Gjerman, dhe i cilit do të përkujdesej për rahatin, për qëtësin që do të bërëtrante në Shqipri. Dhe po e shifni të ndëruar në zënës në anën time të majtë, i kemi prezentuar një foto të antarëve të këshillit të regjencës, pra Mehdi Frashrin dhe të atë Anton Harapit, si dhe Kryeministrit Regjep Mitrovica për balë oficerve Gjerman dhe antarë të tjerë të këti këshillit të regjencës ishin edhe Fuad Dibra, i cili naturisht nuk e oshtrej këtë dëtyrë, si dhe antarë tjetër ishte edhe Lef pra që në fakt ishin përfasusit e katër komuniteteve fetare të asaj kohe që ekzistonin në Shqipëri. Në vazhdim të ndëruar nxënës, do e kuptojmë bashkërisht me ju se cila ishte në fakt reagimi apo rezistenca e shqiptarëve kundër okupimit, kundër pushtuesve gjermanë. Dhe në këtë kohë, pushtimi gjerman i gjem forcat politike shqiptare në fakt të përçara, Partia Komuniste Shqipëris dhe Fronti Nacional Shqirimtar kanë qenë të vendosur që të vazhdonin luftën kundër pushtuesve gjerman, kras luftës kundër pushtuesve gjerman, këtë ko kemi edhe një përplasje të armatosur në mes komunizve dhe balizve, pra në fakt kemi elementet të një luftet civile, e cila naturisht i ka sielur pasoja të më la gjatë kësaj periude, pra e kemi në fakt një konfrontim në mes vetë shqiptarëve në këtë rast në mes të komunistëve dhe ballëzve dhe natyrisht kjo ka pasur pasoja negative për vendin gjatë kësaj periudhe. Pastaj balli kombëtar vazhdonte të, të ishte i ndarë në çndrimin e tij ndaj pushtuesve gjerman ku një pjesë e tyre kemi bashkëpunë me gjermanët, pra kolaboracionistët që njiheshin disa çeta vazhduan të luftonin kundër tyre, pra disa qeta baliste, ndërsa një pjesë tjetër e balistve zgjodhi të qëndron të në fakt neutral dhe të priste si do të zhvillohaj situata. Dhe në këtë kuptim, në nëntor të vitit 1943, Abbas Kupi e formon partin e ti të njohër në histori me emrën legaliteti, e cila ka bë përpjekje me organizu një rezistencë të armatosur kundër pushtuesve gjerman, por në fakt nuk ja arriti, nuk kishte rezultatet e pritura. Dhe gjatë viteve 1943-44 u zhvilluan edhe disa operacione ushtarake në dërmjet forcave gjermane dhe ushtris nacional qëtirimtare, shqiptare, Filimisht ushtria Gjermane ishka këtoj disfat ushtris nacional qëtirimtare, por më vonë Pra kjo ushtri shqiptare arriti të reorganizohet dhe t'ju kontërpërgjigjët tashme pushtuazve Gjerman dhe në këtë kuptim ushtiruan tisa qytete kryesisht në Shqiprin e Jukut, pra në Juk të vendit. Në shtator të vitit 1944, ushtria Gjermane merë urdhër që të tërhiqen nga Balkani dhe në këtë ko, pra ushtria nascenaj të e kishtë të shtrir autoritetin e saj, përthuaj se në pjesën më të madhe të teritorev të Shqipërisë së jugët, pastaj u dha urdhër të vazhdoj me qlirimin e vendeve të tjera, pra qyteteve të tjera, në këtë mënyrë, fillimisht e kemi qlirimin e tiranës, pastaj ku kësi qyteti i pukës, lejxha dhe shkodra. Dhe me 28 nëntor të vitit 1944, Enver Hoxha e mba një fjalim në Tiran në të cilin shpalli fitorin e popullës qiptar ndaj pushtuasve Gjerman dhe shlirimin e vendit. Në anën time të majtë për e shifni të nderuan zënës e kemi parashitur një mision ushtarak britanik që kishte ardhën në Shqipëri në prill të vitit 1944 i kryesuar nga Bill Macklin, që vendos pran Abbas Kupit, pra udhëhecit të Partisë Nacional Zogiste, pra legalitetit dhe me qëllim e kishte pra ky mision që të ndihmonte aktivizimin e tij në rezistencën kundër pushtuesve gjermanë. Andaj të nderuar nxënës, si zakonisht kemi edhe detyra shtëpie, fillimisht kontrolloni një ori të juaja ku kemi katër detyra dhe si zakonisht një hulumtim në internet ku në këtë rast ju do të gjeni të dhëna nga interneti për misionet angleze në Shqipëri dhe pastaj do të përgatitni një, një ese të shkurtër rreth këtyre misioneve dhe slajdi fundit ka të bëjë me librat e shfrytzuar që ne i kemi konsultuar gjatë përgatitjes së kësaj njësie që tashmë ne e prezantuam para jush. Andaj të nderuar nxënës, kjo ishte ora e sot me mësimore deri në takimet tona të radhës mirë mbeqi dhe miru takofshin.